Zoti me dha, keni frikë ju nga Spaku i cili ka një hetim zero, dhe zero, tuaj. Zero, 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 zero. Zgjera juaj ka qenë e thirrur në Spak, ma e pak njëshin, për një çështje që nuk lidhet vetëm me çështjen e Çezit. Zoti, zoti, po, jo, jo vetëm shife. Njëshi. Po. Njëshi. E di pse është kjo punë e gjithë, që kur fillojt merret me djeksat ajo, unë këto fillon duke më bë. Po qeshin e blesh shpis me, unë si isha pa shpi, unë kam punu gjithë jetët. Po mirë, qa ka celular, ka ne gjithë, veçantë, as kam bë tendera, as kam bë djeksa, as kam 5D, as 7D, unë kam palatin që jam bë. Si i kemë buluar? Me shpenzimet e mija që kam palatin, këtë toka që më kalam buri, që kemi punu bashkë. Po normal, pse për fëmijët i kam, pse për kuj kam lekët? Për kuj kam, ja shkoni shifni, i keni gjitha me bankë. Çdo gjë është me bankë, derdhje edhe dalje me bankë. Spaku është duke hetuar bashkëshortën tuaj për çështjen e fondeve të lobimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, me sa di unë, se nuk... Spaku të jetoj qatë këtë qef. Po, Spaku po dojtë vikë tu, edhe ku të dojtë. Po nëse e mërë të pandehur bashkëshortën tuaj? Ore, Spaku të bëjtë qatë të dojtë. Nëse e mërë të pandehur bashkëshortën tuaj, Monika Kryemadhin. Spaku të rallaku nuk e sekuestron dot Partinë e Lirisë. Po ju mërë dhe ju të pandehur? Spaku të rallaku, falë, Spaku të rallaku, më gjo. Se që flasun për ata, ta e din shumisë, për gjënë telefonin. Po nuk do t'i them me që kemi qytetarë tu. Po. Më gjo me vëmëndi. Po. Partinë e Lirisë nuk e sekuestron do të Spaku. Nëse... Sepse kjo është qëllimi i operacionit Spakut. Zero qështje të Çezdia. E ka nisur kjo... Personi se zduat të teproj më shumë me te, e ka nisur në dhjetor... E personale me te? Unë personale me te? Jo, s'ka mos një personale. A i ka përmëndë tre herë e mërën tim. Kua ka përmëndur? A i ka përmëndë tre herë e mërën tim. Kua ka përmëndur? Po e ka përmëndur me të gazetarët i pjotur për këtë, tha këtë. Të filloj të jetoj unë atë. E dumdumanët e ti... është duke të hetuar ai ty. Ma i mërë të keqe mund s'ka qa më me. A i është një mbrojtës i pandës kushmërisë e Diramës. A i është një frikacak? A i është një frikacak që i dridhet goja ku thot afrmendës? A i mori zëvëtës kushmërisë e Diramës? Falë, falë, le më që mori a i, mori ata, mori ata, ata lepujt e rilindës, falë, falë. A i duhet jabë doreqen pra të deklarat idiote, pa përgjeshme, që ka bërë, që thot afrmendës, thot gjukata të vendos në atë që bën prokuroria. Ky ka një mentalitet policesk, ka një mentalitet bandit, dhe ky bën politik, ky nuk bën drejtësi, falë, sepse ky thret gazetarët, basi Arben Ameta i nxjerr bojën Edi Ramës, edhe Erjon Velis, edhe për të frenuar atë, u thot gazetarëve, prisni se do keni surpriza ju për atë çështjen e bukës për Arben Ametën. Pse? Po ti vazhdo vepro, ti sje për politikë. Zoti me dhapë. Se ishte edhe një Di Pietro, thonë Di Pietro. Pa ti si përfundoj Di Pietro, no? Hajdu tendra që përfundoj. Ministrë transporti përfundoj. Një zero me gjuhë përfundoj. E di. Po, ja këta herojnë të drejtësi. Po nëse mërë të pandeur, zoi në Kryemadhi? Ata të marim të pandeur edhe Sashën. Gjënë më të pafashme në familjen tonë. Po, nuk ka asë një shansë që ata të sekuestrojnë Partin e Lirisë. A ju kam bërë kontrol në shpinë tuaj, zotim e danë? Në shpinë e nënës bashkëshortës tuaj? Ata të bëjnë qëfar të duon. A ju kam bërë kontrol? Më dëgjëm e vëmëndje. Po. Por në rast se prokuroria pra të denoncimin që kemi bërë kote fundit, po, nuk vepron dhe vazhdo në të manipulohet. Cilin denoncim? Kemi bërë një tanin e për dëryrje në datën 6 mars në sistemin. Më ndodhin shumë gjëra në një parti që është target i krimit organizuar, që është target i organizatës kriminale e Rilindja, s'ka të bëj fare kjo me PS-n, dhe i segmente e të saj në Spak, në Shik, edhe kudo, që të jetë 6 muaj paro e nate. Paro e nate.